tani ftoj zotri Raif Nuhiu, kryetari i shoqatës vaksinëse në Tutingen, të marr mirë njohjen për shoqatën dhe për vetë. Të me banë shumë herë dola këto, e nuk kem një njëri një fjallorë që kam të bukur, a më të puni bojmë pak me të brefi se sa bolë. Po. Këtë njëri ju falemderoj të gjithë vlazrive të orë që janë në margim, se pa të vlazni, pa të gjemët e babalarë që ka, pa gjemët e qëtë një babalarë, na së bojmë punë të bojmë vlazni. Pas bashku, të gjithë, zbashku sot, sa imi këtu të shimë kohën, renin është dhe një të ura gjë. Mos me ndorni se veç armja e fshatit vakcinës, të dita në vëndë të lefshme, të mirët e të mive të. Ju falemnderojmë të gjithë. Këto miljojë që nga kemi dërzu, vlazrive të orë. Nuk ka ke zëtri rajipi. Ashtë e kredve mërgjimtara që imi Margit. Falemnderojmë. Më mjë një dhe për e kryrë se 100 fjallë të mjërë. I thashti, mos me ndoni dhe dukush se edhe hoa gja këto, jashtë këmë jashtë. 4 vetë shkollë i kam me një fletë rëvlazni. Veç me një fletë, s'kam pasë më të rëvala, s'kam pasë më nësë. Me fjalli, vaj gabimet moja. A me veprat punës, nuk gaboj iqë. Falemnderojmë. Tani ftoj zotri Vebi Fetau, që në emër të kryesisë së shoqatës së vaksinave në Vjenë të merr një autografë dhe për vetë Vebi unë. Faleminderit. Ju faleminderoj gjithve, edhe i faleminderoj vaznive aje që i kam gjithë, ato gjemë të ju, se pa ato s'mund të bojmë kur zhoneve. Me gjithë ato, kimi më rinjë dishka kapak, edhe për para të nena dhe shkot, deri sa të punë. Ju faleminderoj gjithve. Suksese. Faleminderoj. Zotri Nuran Halilin, për shoqatë vaksinca në Zvicër dhe për vetë Nuranin. Ftoj zotri Xhevat Ramizin. Faleminderit. Faleminderit. Na jemi shifni shako të mërzit shumë la për venin ton, ama me një fjallë më vjen shumë keq për ditën e sotit, se përshofim se shumë pak njës kemi këtu të interesu në këtë publik të ne. A njërës kemi bollë, unë e di që vaksinca ka nështë edhe 2500-3000 persona, amo që kash njërës jemi habit, edhe jemi të befasu, bevla. Ha? Ja kemi njërës, shumë kemi njërës. A kemi janë? Shumë kemi njërës, të nuk... E shti kjo e ka një domethënje, e ka një domethënje një shenj, një shenj, diqish si kur më konë të smutna, ose nuk jemi të gjallëna. Kjo së kur një qimë zdeke më konën, vlazën, na duhet më në gjallu, zduhet me hup moralin, zduhet me hup na për armerien tonë, na duhet me vazhdu, me jetu, me punu, që këta e kemi vetëm një shej,
kjo është diçka, por është edhe shumë pak. Edhe sa kur gjon. Mirë po, nuk është lavdisha kimi ardhna qëtu, me kalzu, ka shumë kimi bëhet diçka. Jo, vlazër, halkit bojnë shumë ma shumë. E na qëtu ne jemi mledhen vetëm me ditë se të fillojmë se jemi edhe na dikushi, edhe na jemi sukur ketë, pse na mu da kështu ne, me thonën, veç ku i shive, sukur delja zezë nërmet bardhave, hoxha. Mirë për edhe hoxha lartë i kishna porositu në, se këto kanë shumë punë me këtë popull, edhe t'ju kalzojnë pak ma shumë për njerëzim, jo për diçka, se fakulteta të skrina, mo, vishtë bohën si, edhe, ta kenat njerëzimin pagës, ma tafër t'jen për hoqë, shife se sa kemi këtu në 100 vetë, janë 100 vetë, 50 vetë, aslopçani që këtu, vaksinca që këtu, kanë një daullin, javë kemi prunë, ka shumë që në të njën me daull, apeti, se nështë, se hoqë nuk ka, asë i s'ka kalzun, edhe për të gjerë jo, e shka panëm atë të apim daullin, e t'javë remi daullin, edhe në të njën, e të në vetë t'i kuqë. Për shka dhe ki daull? Redaull për kakovesh. Redaull për kakovesh. Mira më këtu ka kanë shërluë. Bolë këti më më. Së të gjëva, na i kemi 5.000 vetë. Këtë komunë në Panose, që plonë se kemi këtu. Edhe Shqipërinë. Edhe Shqipërinë. Edhe Saliberishëm. Saliberishëm. Edhe Saliberishëm. Shka? Komunë në kam tjerë të qeni me këtë melë një. Në në me vlasë, se shumë pak, me aprek, pak, pak. Shifne. Kjo janë një mirë njoje. Para 161 vjetë, nuk kanë harrue. Nuk kanë harrue. Plerët tashmit s'po harrokan, më stojmë se po harrokan. Ashtë edhe që ki kronikollë sot, mas 161 vjetë, dikush do t'a shofe. Edhe për qëta unë të t'anoj qëtu, edhe ata në qelë më vetë. Qështu t'i bëjnë zbashkë? Qështu t'i bëjnë, se kja është me e mollë. E shifni...